si jashtëm e ndoshta dhe pak më I ftohtë me emocion në këtë diskutim. A e shikoni të nevojshme dhe e shihni të arsyeshme rikthimin e zotit Patozi, zonjës Topalli, Bodes e të tjerëve të larguar nga Basha në këto vite? A do të kontriboni në një mënyrë për zgjidhjen, a do të shëroni këtë plagë të PD-s? Jo në moment, në momentin e parë, domethënë jam dakord me Patozin që në momentin e parë domethënë kërkthehen në një problem, domethënë hapet një debat tjetër, ç'ne këto, domethënë që nuk kanë asnjë le të themi kontribut në thonjza në gjendjen aktuale të PD-s. Në një fazë të dytë po, po jo ndoshta në formën e rikthimit në PD, por ndoshta në një konfederat ose në një koalicion të mundshëm para zgjedhor. Edhe zgjedhjet 25 prilli treguan që ndarjet nga PD-ja, sado do të themi të pakonsiderueshme mund të duken nga pikpamja e suksesit elektoral, domethënë janë të dëmshme sepse nuk prodhojnë dot një fitore. Domethënë teknika e rikthimit të PD-s në 2005 ishte domethënë të bashkojmë të gjithë nën frymëzimin atë kohë të ish kryeministit italian Silvio Berlusconi, shtëpia Liris, të mblidhemi të gjithë në shtëpinë e Liris, edhe PD-ja pati suksesin kur I mblodhi të gjithë, por në për momentin e parë PD-ja duhet mbledh veten, dhe pastaj të shoqet mbledh ato që janë larguar për shkak të praktikave të themi totalitare në Partitë Demokratike. Dhe nëse do të citoja një burr të madh shteti gjerman që thoshte që socialdemokracia ka nevojë për socialistë, më thënë edhe këtu, Partia Demokratike ka nevojë për demokrat, në kuptimin jo thjesht me emër, por për praktika demokratike dhe partitë politike në përgjithësi në Shqipëri kanë nevojë për demokraci të brendshme. Do të thënë, partitë që zbëjnë dot zgjedhje të brendshme, të rregullta, si mund të pretendosh të bëjnë zgjedhje pra korrigjimin nga vetja dhe kjo nuk është vetëm sindrom ose problemi PD-s. Duhet të kthehen në një model, nuk është çështja thjesht të kthehen ato që janë larguar nga PD-ja në 2017 apo në 97 apo edhe 91-shin, po të doni.